Mirëmëngjes shikues të Infomorning e Channel One, mirëserdhët në të ditë. Do të jemi së bashku për rreth 50 minuta transmetimi të drejtë për drejtë sigurisht. Ashtu sikurse çdo ditë nga hëna në të diel përcjell tek ju zhvillime dhe informacionet më të fundit që sigurisht vinë në ekranin tuaj vetëm nëpërmjet Infomorning. Do ta nisim si çdo ditë me disa nga zhvillimet kryesore të një dite që lan pas e në fakt nuk kanë munguar pasi kanë qenë të shumta shkarkimet dhe emërimet e reja sa i takon policisë së shtetit, ndryshime të cilat kanë qenë masive gjatë ditës së djeshme, po kështu nuk kanë munguar dhe emërimet në drejtësi. Do ta nisim me ministrin e Brendshëm Sajmir Tahir, i cili ka shpjeguar të gjitha motive dhe arsyet e këtyre shkarkimeve dhe riemërimeve të reja. Sipas tij, struktura e re do të ndreqë piramidën strukturore dhe shërbimin ndaj qytetarëve. Tahir bëri publike edhe krimin e një taksë forcë për mbrojtjen e mjedisit nga territori. Detajet e të gjitha këtyre shkarkimeve dhe emërimeve të bëra gjatë ditës së djeshme në policinë e shtetit ne i tregon me detaje kronika në vijim. E ndjekim. Fortuna e lëvizjeve në policinë e shtetit gjatë ditës së sotme ka detyruar ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri që të shpjegojë arsyet e kësaj reforme të thellë, siç e quan ai. Në një konferencë për shtyp, pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, Tahiri konfirmoi emërimin e Artan Didit në krye të policisë së shtetit pas tërheqjes së Hysni Burgajt. Këshilli i Ministrave vendosi largimin e zotit Hysni Burgaj nga detyra e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, duke lënë gradën e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit dhe emërimin si drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit zotit Artan Didi, duke dhënë gradën drejtor i përgjithshëm i policisë së shtetit. Për te emrave ka diçka shumë të rëndësishme që është fat për mbyllja e fazës parë të reformës në policinë shtetit dhe këtu bëhet fjalë për një reformë themelore, strukturore dhe funksionale në policinë e shtetit. Struktura e re i përgjigjet domosdoshmërisë për të ofruar shërbimin policor me qytetarët, i shërben demokratizimit dhe transparencës strukturës dhe funksionit policisë së shtetit dhe në kuadrë të filozofisë tonë për ndërtimin e një policie, kemi vendosur shkrirjen e policisë rrugore si komisariat mbetet dhe bashkimin me komisariatet ekzistuese të policisë. Ministri i Brendshëm njoftoi gjithashtu për herë të parë krijimin e një task force për mbrojtjen e mjedisit dhe territorit. Po gjatë ditës së djeshme, gjatë mbasditës së mësaktë rreth orës 18 deri në orën 19:30, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka mbledhur kabinetin e tij qeveritar. Në mbledhjen e sëmërkurës, qeveria vendosi krijimin e task force-s për marrjen e masave të ndërhyrjes emergjente për mbrojtjen mjedisore dhe rehabilitimin e territorit. Ky vendim ka për qëllim krijimin, përcaktimin e përbërjes të kompetencave dhe të mënyrës së funksionimit të task force-s për mbrojtjen e territorit si një organizëm në nivel kombëtar në kuadër të marrjes së masave të mënjeshme për rehabilitimin dhe mbrojtjen mjedisore të territorit në ndritimin e ministrit të punëve të brendshme. Emërim në detyrë të zotit Arbeni Saj, zëvendës ministër i drejtësisë, largimin nga detyra dhe lënien e gradës drejtori i përgjithshëm të zotit Hysni Burgaj dhe emërimin në këtë detyrë dhe gradës zotin Artan Didi. Lirimin nga detyrat të prefektit të qarkut të Lezhës, zotit Pal Dajçi dhe emërimin në këtë detyrë të zotit Ndrecë Deda, lirimin nga detyrat të prefektit të qarkut të Vlorës, zoti Eduard Veçani dhe emërimin në këtë detyrë të zotit Besnik Dervishi, emërimin e zonjës Sonila Qato në detyrën e drejtorit të përgjithshëm të agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave, lirimin nga detyrat të drejtorit të përgjithshëm të autoritetit kombëtar të ushqimit zotin Artan Gjergji dhe emërimin në këtë detyrë të zotit Afrim Bakaj. Nga ana tjetër, nuk kanë munguar edhe takimet e mbajtura gjatë ditës së djeshme të ministrit të jashtëm Ditmir Bushati me homologët e tij. Shqipëria ka shumë shanse të mëdha që të marrë statusin e vendit kandidat për të antarësuar në Bashkimin Evropian në muajin e dhjetor. Këtë pohim ka bërë shefja diplomacisë italiane në Tiranë, Emma Bonino, pas një takimi me homologun e saj shqiptar Ditmir Bushati. Ndjekim kronikën. Shqipëria vlerëson Italinë si një partner shumë strategjik dhe esencial në rrugëtimin për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ky këndvështrim i diplomacisë shqiptare është konfirmuar ministres së jashtme të Italisë Emma Bonino nga homologu i saj shqiptar Ditmir Bushati gjatë vizitës që krye diplomatia italiane po zhvillon në Tiranë.
Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp mes dy ministrave dhe në ambientet e ministrisë jashtme shqiptare, u konfirmua jo vetëm rritja e bashkëpunimit mes dy vendeve në një stad shumë të madh, por forcimi marrëdhënieve mes dy vendeve në çështjet e ekonomisë, energjisë, kulturës, arsimit e të tjerë. Krye diplomati Bushati në fjalën e tij bën të ditur se në bisedimet me ministren Bonino u shkëmbyen pikpamje dhe u përvijuan dakordsi për mbështetjen që Italia i ka dhënë Shqipërisë në antarësimin e saj në NATO, si edhe në rrugëtimin për antarësimin e vendit në BE. Ne patëm një raportim të plot të pikpamjeve për sa i përket marrëdhënies të shkëlqyer, e cila është rënjosur në një traditë kahershme ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë, dhe nevojës që kjo marrëdhënie dy palëshe të ngrihet në një stad më të lartë. Së dyti, patëm një shkëmbim pikpamjesh dhe dakordësi plot për sa i përket mbështetjes që Italia i ka dhënë Shqipërisë në rrugëtimin euroatlantik. Nga ana e saj, shefja e diplomacisë italiane u shpreh mjaft e lumtur për pozitivitetin e bisedimeve me palën shqiptare. Ajo tha se e njeh shumë realitetin shqiptar pasi e ka vizituar vendin ton në mjaft raste. Krye diplomatia italiane u shpreh se vizita e saj në vendin ton tregon interesin e madh që ka Italia ndaj Shqipërisë. La nostra presenza qui, prania jone gjerë këtu tregon edhe një herë interesin e madh që ka Italia ndaj Shqipërisë. Italia e mbushtet fuqishëm integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në mes të muajit tetor do të jetë progres raporti Komisionit Evropian. Ne kemi punuar fuqishëm pra që ky progres raporti jetë pozitiv për Shqipërinë në mënyrë që në dhjetor Shqipërisë si njihet statusi i vendit kandidat. Ministra jashtë me Italisë u prit një takime edhe nga kryetari kuvendit Ilir Meta. Gjatë këti takimi është biseduar për marrëdhëniet shumë të mira mes dy vendeve dhe bashkëpunimin ekonomik. Bonino deklaroi se nuk ka asnjë shtyrje të projektit TAP, duke që një nga prioritetet e Italisë. Pas takimit, kreu i kuvendit u shpreh se marrëveshjet e partneritetit strategjik mes dy vendeve do t'i çojnë përpara marrëdhëniet, sidomos në aspektin ekonomik për të rimëkëmbur financat. Do qëndrojmë sërish në zhvillimet politike nga vendi, veç këtyre zhvillimeve kemi pasur edhe të tjera, sa i takon në zgjedhjes së kreut të bashkisë së Korçës gjatë ditës së djeshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përjashtoi nga gara për zgjedhjet e pjesëshme në Korçë kandidatën e Frymës së Re Demokratike Brikena Zeneli. Sipas kërkesës së demokratëve, regjistrimi i Zenelit është bërë në kundërshtim me ligjin e zgjedhor, pasi nuk janë respektuar përcaktimet që bën ai sa i përket paraqitjes së firmave mbështetëse për partit që janë të përfaqësuara në parlament. Zgjedhjet për postin e kreut të bashkisë së Korçës zhvillohen në datën 3 nëntor pas dorëheqjes së Niko Peleshit, i cili u zgjodh në postin e zëvendës kryeministrit në qeverinë Rama. Partia Demokratike do të garojë në këto zgjedhje me Sotiraq Stratobardhën, i cili do të garojë përballë Sotiraq Filos, i cili mban aktualisht postin e nën kryetarit të bashkisë së Korçës dhe është zgjedhur si koalicion qeveritar nga Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Dënohet me burgim të përjetshëm Ilir Xhake, i cili akuzohet për vrasjen e kryekomisarit të Shijakut, zotit Adem Tahiraj. Më herët, avokati i Xhakes kishte kërkuar edhe ndryshimin e akuzës për klientin e tij. Detajet në sill Kronika. Trupi i gjykues ka dhënë burgim të përjetshëm për Ilir Xhaken, i akuzuar i si vrasës i kryekomisarit të Shijakut Adem Tahirajt. Më herët, avokati i tij kishte kërkuar lirimin nga burgu pasi ai ka kryer një vit në paraburgim dhe ndryshimin e akuzës për klientin e tij, ndërkohë që prokuroria kishte kërkuar burg të përjetshëm. Ilir Xhake ekzekutoi kryekomisarin Tahiraj me bëshëri automatiku rreth orës 18:13 shtatorit 2012 në vendin e quajtur Katundi Suk të Durrësit, gjatë një operacioni kontrolli për armbajtje pa leje. Vetë 38 vjeçari kishte pranuar se kishte qelluar mbi komisarin, por deklaroi se mund të ishte kurth ndaj tij. Kujtova se ishte kurth. Veprova nga frika se mos më qëllonin, e kam qëlluar me pistolet kërë komisarin dhe jam larguar, kishte deklaruar Xhakja. Sa i takon zhvillimeve nga rajoni, jemi ndalur tek zgjedhjet në Kosovë, të cilat do të zhvillohen në datën 3 nëntor, por lidhja demokratike e Kosovës duket se ka pjesën më të madhe të shpenzimeve në zgjedhjet e 3 nëntorit. Deri më sot bëhet me dije se fondi i shpenzimeve arrin deri në 1.5 milion euro.
Fushatat elektorale për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit në Kosovë vazhdojnë të zhvillohen me një intensitet të lartë. Kryeministri aktual, një herë është kreu i PDK-s Hashim Thaçi që me një herë pas kthimit të tij nga Brukseli, ka zgjedhur Drenasin si pikë ndalesë të radhës. Në këtë komunë Thaçi që premtoi investime të mëdha ku sipas tij ka qenë e harruar nga qeveria e kaluar. Drenica dhe Drenosi e ka pasur, e ka dhe do ta ketë një adresë. Ushtrinë shlirimtarët Kosovës, Partinë Demokratike të Kosovës, dini dhe votoni Partinë Demokratike të Kosovës, votoni numrin 99. Ndërkohë, kreu i LDK-s Isa Mustafa, i cili është edhe kandidat për kryetar të Prishtinës, është ndalur kësaj here në komunën e Fush Kosovës. Duke prezantuar kandidatin për këtë zonë, Mustafa premtoi dyfishim të investimeve për mandatin e ardhshëm. Ashtu si shpër kryetar i ardhshëm i komunës dhe i tanishmi, që investimet që ata i përmendi këtu, do t'jenë më të vlasë sa qëta, dhe ne do të realizojnë premtime tona. Edhe unë premtojë që Fush Kosovës do të këtë dyfish ma shumë investime se sa që... Fushatat elektorale për zgjedhjet lokale Kosovë 2013 çdo ditë më tepër bëhen më të nxehta, ndërsa tashmë ka mbërritur edhe Enemo, misioni vëzhgues që do të aplikojë standardet ndërkombëtare të monitorimit në të gjithë territorin e Kosovës. Do të ndalemi në kulturë, në fakt askush nuk do të besonte që ikona e bukurisë botërore Marilyn Monroe ka bërë operacione plastike. Por kjo në fakt është e vërtetë dhe këtë fakt e ka pohuar mjeku i tij, i cili në disa shënime ka treguar se seks simboli i Hollywoodit kishte ndërhyrë në hund edhe në mjekër. Pra, kështu siç është e vërtetuar në rastin e Marilyn Monroe, në fakt duket se operacionet e sotme pra nuk duhet të na çuditsin dhe aktorët e sotme me ndërhyrjet e tyre, duke qenë se këto ndërhyrje pas kanë ekzistuar që në kohën e Marilyn Monroe, por ne nuk e kemi ditur të gjitha detajet. Në vim na jep kronika e ndjeke. I wanna be loved by you, just you. Ikona e bukurisë kinematografike, Marilyn Monroe duket se nuk ka patur vetëm një bukurinë natyrale, siç është përshkruar edhe imazhi i krijuar për të. Disa shënime të një mjeku tregojnë se seks simbol i Hollywoodit Marilyn Monroe ka kryer disa operacione plastike. Sipas kirurgut plastik Norman Leaf, Monroe ka kryer një ndërhyrje në hund dhe një tjetër në mjekër për të përmirësuar imazhin. Ishin vitet 50 kur artistja ka bërë këtë ndërhyrje, ndërkohë që mësohet se kartela klinike e Monroe do të dalë në shitje në një ankant organizuar në Beverly Hills, i cili do të mbahet në datat 9 dhe 10 nëntor. Askush nuk ka menduar se Marilyn Monroe ka bërë operacione plastike. Njerëzit mendonin se ajo ishte bukuri natyrore. Ata nuk dëshironin të besonin se ajo ka bërë operacione, është shprehur Martin Nolan, drejtori ekzekutiv i shtëpisë ankanteve Julian's Auctions. Seti prej 6 fotosh, si dhe shënimi i doktorit për disa histori të pjesshme, nga viti 1950 deri më 1962 të Monroe's, pritet të shiten nga 15.000 deri në $30.000. Në paket, veç kartelës do t'jetë gjithashtu edhe radiografia e kockave të fytyrës së saj, të cila datojnë të jenë bërë në vitin 1962, 2 muaj përpara vdekjes së saj. Kirurgu plastik ka shkruar gjithçka në një ditar, sipas të cilit Marilyn ishte paciente e rregullt për 12 vite me radhë. Sipas tij, aktoria amerikane ankohej së tepërmi për deformimet e saj në mjekur, arsye kjo që çoi të bënte ndërhyrjen. Sigla paralajmëron rifillimin më një herë me pasqyrimin e shtypit të ditës. Do të nisim ashtu sikur se çdo ditë tjetër me gazetën Shekulli, e cila hap faqen e saj të parë me kryeartikull Policia, emrat e drejtuesve të rinj. Bie Kupola, 8 vjeçare e policisë së shtetit rikthehen, ata që rivendosen rendin pas trazirave të vitit 1997. Artan Didi, drejtor në vënd të Hysni Burgajt, ndërrohen edhe drejtoret e qarqeve. Rama firmos strukturën, shkurtohen 556 funksionar, shkrihet komisariati i policisë rrugore. Bie Kupola, 8 vjeçare e policisë së shtetit në vënd të tyre, rikthehen ish policët që rivendosën rendin pas ngjarjeve të 97-s kur Partia Socialiste erdhi në pushtet, ndryshe nga sa pritej, ish drejtuesit e lartë të policisë janë pozicionuar në vende strategjike, ndërsa Hysni Burgaj, që drejtor policinë e shtetit, është vendosur në krye të Akademisë së Policisë. Vjen ky shkrim në faqen 4 dhe 5 me të gjitha detajet sa i takon shkarkimeve dhe emër
detyrimeve të drejtuesve të rinj në sektorin e policisë së shtetit. Shohim të tjera shkrime e mërime tek drejtësia, pronat, ushqimi, prefektura. Arben Isaraj, zëvëndës Minister i Drejtësisë, prefektët Besnik Dervishi në Vlorë dhe Ndrec Dedaj në Lezhë në krye të Agjencisë së Pronave Sonila Qato. Është ky shkrimi bashkëqëruar edhe me tryezën e mbledhjes së qeverisë, të cilin detajet do të mund t'i lexoni në brendësi të tij. Vijojmë me të tjera shkrime. Vendimi vrau komisarin e Shiakut Adem Tahirin, burg për jetë Ilir Gjakës, vjen ky shkrim në faqen 11 sa i takon vendimi të marë gjatë ditës së djeshme nga gjykata e Tiranës, e cila tashmë kalon në burg të përjetshëm vrasësin e komisarit të Shiakut Adem Tahiraj. Vjen ky shkrim në faqen 11. Kandidatura Sokol Çomo votohet sot si antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Partia Demokratike e rrëzoi si njëri të Bamir Topit. Vjen ky shkrim në faqen 7. Misogjinia publike, një rast të studimor, një opinion që vjen nga Anisa Kobezi të arsimi nga fillimi ashtu si që duhet bërë me çdo histori. Më duhet të shpjegoj së pari kuptimin e fjales misogjini, një fjalë që fatkesisht mbetet e panjohur prej shumë shqiptarve. Nga ata që shkollën se kam patur qef apo mundësit e të edukuarit në bankat me vrimat të filologjikut deri te gazetarët që punojnë mes erës së freskët të mirë që njës në përzyrat e Bostonit, e thënë shkurt e Shqip e misologji do thot urrejtje ndaj femrave, si ndjenjë urrejtje, misogjinia, sigurisht që merë form nga më të ndryshmet nga komentet tinzare të thëna nën petkun e shakas e dritek komentet e tjera të cilat do të keni mundësin të lexoni në brëndësi të gazetës Shekulli. Raporti i Këshillit të Lartë i KLSH-s, Berisha shkriu buxhetin e shtetit 219 milion lek për tortën e pavarësisë. Vjen ky shkrim në faqen 12 e 13 dedikuar raportit të KLSH-s dhe të buxhetit të shtetit. Vjen ky shkrim me detaje pra në brendësi të gazetës Shekulli. Do të shohim të tjera shkrime. Intervista Nishani, kam propozimet e Ramës për ambasadorët, s'ka ngërç, është ky shkrim i bashkëqëruar dhe me foton e presidentit të Republikës Bujar Nishani, të cilin do të keni mundësinë ta lexoni në faqen 10. Ekspozohen 1077 veprat e artit të grabitura në kisha. Policia vë në pranga 2 persona mbi 1000 vepra arti, pjesë e një rrjeti trafikimi Shqipëri-Maqedoni. Është ky shkrim dedikuar aksionit të ndjeshëm të realizuar nga policia e rendit sa i takon operacionit për ndaljen e këtyre veprave të artit, të cilat ishin grabitur për të eksportuar më pas, për të transportuar pra në vende të qinje, ku atje blieshin nga koleksionistët e huaj. Do të keni mundësin të lexoni këtë shkrim të detajuar në faqen 14 dhe 15 të gazetës Shekulli. Abaz Hoxha, si i ndërtuam studio të ku xhiruan 270 filma artistik, ish-krye inxhinieri i kinostudios, rrëfen vështirësitë për ndërtimin e atelierit më të madh pas prishjes me sovjetikët. Vjen ky shkrim dedikuar kulturës, realizimit të filmave shqiptar në faqen 18 dhe 19. Blerina Ago, turizmi shqiptar me një fytyrë tjetër, një profil i juristes që i është përkushtuar rafing dhe vështirësia që e pret në promovimin e turizmit, vjen ky shkrim në faqen 23. Dhe me këtë shkrim më kushtuar promovimit turizmit të vendit tonë, ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Shekulli, pra ishte gjithçka që kjo e përditshme ka publikuar në faqen e saj të parë. Do të vijojmë me një tjetër gazetë, do të jetë e radhës e përditshmja Integrimi, në të cilën do të keni mundësinë të lexoni meta për sfidë në Ballkanit, rruga e vetme dhe sigurt integrimi në Bashkimin Evropian dhe NATO. Fjala e plot e kreut të kuvendit në konferencën e 6 të kryetarëve
të parlamenteve të vendeve të Ballkanit perëndimor në Budapest. Dion ky shkrim nga faqja 2 e deri në faqen 5 do të keni mundësinë të lexoni të plot fjalën e kreut të kuvendit Ilir Meta dhën për konferencën e kryetarëve të Parlamentit të Ballkanit Perëndimor. Është i bashkëqyruar ky shkrim dhe me foton kryeparlamentari i Hungarisë në këtë fjalë të tij është shprehur kover marrëdhëniet mes dy vendeve tradicionale dhe historike. Kryeparlamentari i Kroacisë Leko të gatshëm për të ofruar eksperiencën tonë për antarësimin në bashkimin europian. Kryeparlamentari i Kosovës Kresniqi intensifikimi i mëtejshëm të shkëmbimeve ndër parlamentare. Kryeparlamentari i Serbisë Stefanović është shprehur në fjalën e tij në këtë konferencë të parlamentarëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor se synimi është përmirësimi marrëdhënieve mes shqiptarëve e serbëve, ndërsa kryeparlamentari i Maqedonisë Veljanovski së bashku me eksperiencat tona në drejtim të rrugëtimit drejt bashkimit evropian, ndërsa kryeparlamentari i Bosnjës dhe Hercegovinës Tadić është shprehur se komuniteti shqiptar në Bosnjë luan një rol konstruktiv dhe është një faktor stabiliteti. Do të keni mundësinë të lexoni këto shkrime të plota fjalët e secilit prej kryeparlamentarëve të Ballkanit perëndimor me detaje në brëndësi të së përditshme së integrimit. Nasip Naço me ambasadoren belge edhe belgjika mbështetje për reformat në drejtsinë shqiptare. Vjen ky shkrim në faqen 7. 9 tetori, dita botërore e shërbimit postar, Ardit Çela, posta shqiptare do të jetë edhe më pranë qytetarëve, vjen ky shkrim në faqen 11. Ndryshim total në kupolën e policisë, qeveria firmos ikjen e burgajt të gjithë emrat që do të drejtojnë në qarqe, është ky shkrim dedikuar shkarkimeve dhe emrimeve të reja të ndodhura gjeditës së djeshme në policinë e shtetit. Në zhanrin e komentit do të lexoni ekonomia dhe mjedisi shtylla kryesore nga doktoresh Adenela Musaraj, vion kë shkrim në faqen 10. Zëvëndës Ministri Duçka takon përfaqësuesit e UNPS, vion kë shkrim në faqen 11, përthithje e fondeve nga donatorët në fushën e energjisë dhe industrisë. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur titujt kryesor të së përditshme së integrimit, deri do në momente keni pasur mundësi të njeheni me titujt kryesor të gazetës Çekulli dhe Integrimi për t'i lënë një tjetër hapësirë, një tjetër të përditshme do të jetë e radhës gazeta Tirana Observer, në të cilën do të keni mundësinë të lexoni titujt e saj të parë kryesor që ka publikuar për lexuesin e saj. Tirana Observer ha faqen e saj të parë me titull Rama Tahiri shkrin kupolën e policisë, lista e plot e ndryshimeve, burga jep dorëheqjen, Berisha kundër emërimeve të reja. Sajmir Tahiri, diti në vënd të burgajt, shkrihet policia rrugore. Sërish të kushkrim dedikua zhvillimit më të rëndësishëm të djeshëm sajta kompra dhe njerë shkarkimeve dhe emërimeve të reja të ndodhura në policinë e shtetit, ndërsa shohim një tjetër shkrim karriera e ish drejtuesit të forcave speciale të policisë. Profil për Artan Didin, kush është drejtori i ri i përgjithshëm i policisë, do të mund të lexoni këtë profil të plot në faqen 4 të gazetës Tirana Observer. Burgaj jep dorëheqjen, Berisha kundër emërimeve të reja. Një fortunë e vërtet ka ndodhur ditën e djeshme në radhët e policisë së shtetit në mbar vendit fill, pas takimit mes ministrit të brëndshëm Sajmir Tahiri dhe kreu të qeverisë shqiptare Edi Rama. Plot 36 emërime të reja të drejtuesve në qarqe u zëvendësuan me emra jo pak të njohur në radhët e uniformave blu, ndërsa drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit është vendosur Artan Didi. Emërimet prekin në strukturën e policisë së shtetit dhe shkrin policinë rrugore. Vjen ky shkrim në faqen 5.
Takimi Ema Bonino me homologun e saj në Shqipëri Ditymir Bushati, statusi i mundshëm në dhjetor. Ka qenë ky deklarata e dhënë ditën e djeshme nga kryediplomatia italiane Ema Bonino gjatë takimit të saj me ministrin e jashtëm shqiptar Ditymir Bushati, të cilët në konferencën e përbashkët për shtyp u shprehen se Shqipëria ka shumë shanse që të marrë statusin e vendit kandidat në muajin dhjetor dhe Italia ka shprehur mbështetjen e saj për publikimin e një progres raporti sa më pozitiv dedikuar zhvillimeve politike dhe zhvillimeve të fundit në Shqipëri. Do të keni mundësin të lexoni këtë shkrim në faqen 2. Reagon në kandidatja zgjedhjet në Korçë, QQZ përjashton kandidaten e Frymës së Re Demokratike me arsyetimin se nuk ka plotësuar numrin e firmave që i duhet një kandidatje të një partie cila nuk është e përfshirë në parlament. Vijon ky shkrim në faqen 3. Do të shohim të tjera shkrime në zhanrin e opinionit, do të keni mundësin të lexoni vdekja e nën Sofis krim me 2 akte. Nga Luan Kurti vjen ky shkrim në faqen 9, ndërsa një tjetër opinion a do të ketë një rilindje në të djathtën shqiptare, ndërsa zgjedhësit shqiptar e than me fjalën e tyre dhe e dhan me vot atje ku deshën, tani ndjekim me kujdes të gjitha lëvizjet e qeverisë së re dhe gjithashtu edhe ndryshime që ka psuar dhe opozita aktuale shqiptare. Është ky shkrim që na vjen nga Valedin Durmishi dhe do të keni mundësinë ta lexoni të plot në faqen 8 dhe 9 të gazetës Tirana Observer. Psikologji, varfëria të vdesë për së gjalli, paraja të jep pushtet. Një shkrim kënga Angela Peza, dedikuar ndoshta edhe gjendjes ekonomike të pjesës më të madhe të popullsisë shqiptare, e cila vijon edhe të një disniveli që ekziston në fakt ndërmjet shtresave. Kemi shtres të lartë dhe të ulët, por jo të mesëm. Kjo është një problematikë e cila është diskutuar shpesh në vendin tonë, por që e risjell sërish në psikologji, psikologja Angela Peza, varfëria pra të vdesë për së gjalli, ndërsa paraja të jep pushtet. Vijon ky shkrim në faqen 8. Këshilla nga okulistët mjekësi pse të moshuarit rrezikojnë të humbasin shikimin, është ky shkrim kushtuar kujdesit shëndetësor e kujdesit konkretisht ndaj syve, të cilin do të mund ta lexoni në faqen 18. Do të shohim të tjera shkrime më në brëndësi të Tirana Observer, anketa Vota për Bashën, Tahirin Bazen dhe Elhaida Danin. Lulzim Basha dhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri kanë qenë dje dy politikanët më të votuar. Do të keni mundësinë të lexoni këtë shkrim në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tirana Observer. Vion në Tirana Observer anketa për njeriun e vitit, tërsa nga psikologjia sërish do të lexoni këtë shkrim. Shpjegimi seksual i ngjyrave në veshje, psikologët tregojnë se me anë të shijeve që personi ka për ngjyrat përcaktohet edhe seksualiteti i tij. Vion ky shkrim në faqen 24. Reportazh në Lozanë, kryeqytetin olimpik e Burgdorf 2013, mbresa nga një udhtim në Lozanë. Reportazhi përgatitur nga Elvajda Buçpapaj dhe Skënder Buçpapaj. Vion ky shkrim në faqen 16 dhe 17 të sëpërditshme Tirana Observer. Dhe me këtë shkrim në zhanrin e reportazhit, ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Tirana Observer për ditën e sotme. Në këtë pjesë të parë të Infomorning keni pasur mundësi që të njeheni me zhvillimet kryesore të një dite që lan pas, po ashtu edhe me një pjesë të pasqyrimit të shtypit të ditës. Do shkëputemi vetëm në pak minuta publicitet për të rikthyer sërish bashkë për të vijuar më tej me shtypin e ditës, me parashikimin e motit, me kursin e këmbimit valutor, cilat janë ndryshimet pra që ka pësuar kë kurs për ditën e sotme, po ashtu edhe me kalendarin historik të cilin e erisielim çdo ditë për ju. Shkojmë në pak minuta publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë në studio.
Shikues të Infomorning, jemi rikthyer së bashku në studio pas kësaj ndërprerje publicitare për të vijuar me pasqyrimin e shtypit të ditës së gazetës Radhës është tema, në të cilën do të keni mundësinë të lexoni nga politika Tahiri ndryshon kupolen e policisë Didi në vend të hisni burgaj, të është ky shkrim sërish pra dedikuar ndryshimeve që kanë ndodhur gjatë ditës së djeshme në policinë e shtetit, duke se këto ndryshime kanë pushtuar sot faqet e para të shtypit të ditës. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka ndryshuar gjithë kupolen e policisë, kështu drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj ka dhënë dorëheqjen dhe është emëruar drejtori i Akademisë së Policisë. Në vend të Burgajt, në krye të policisë së shtetit, është emëruar Artan Didi. Do të keni mundësinë të lexoni të gjitha lëvizjet e reja në gazetën Tema në faqen 4 të saj. Një tjetër shkrim, Rama, vjedhja e trashëgimisë kulturore shkatron identitetin ton, lexoni këtë shkrim në faqen 6, është i bashkëqyruar me foton e kryeministrit Edi Rama gjatë deklaratës së dhënë për shtyp gjatë ditës së djeshme për para policisë së shtetit, të cilët i ka falendëruar për këtë operacion të ndërmarrë kaq të rëndësishëm. Në të njëjtën kohë ka shprehur edhe gjendjen e mjerueshme në të cilën ndodhet trashëgimia kulturore dhe vende të cilat të disponojnë të trashëgimi për të cilët Rama është shprehur se do të tregoj një mbështetje të plotë duke filluar që nga 100 ditët e para të qeverisjes. Do të shohim të tjera shkrime në rubrikën Antena, brenda familjes shënime nga ditari doktorit hakmarrje ndaj ansamblit Çift Elia. Vjen ky shkrim në brëndësi të së përditshme tema editorial nga Mirobaze, kryetar bashkia apo Sekser Xhamie. Vjen ky shkrim në faqen 8. Në zhanrin e opinionit në të përditshmen tema do të lexoni Januzaj Osamir me qen vjen ky shkrim nga sporti në faqen 8. Opinion në barometri i munguar i përballjes Partia Demokratike Fryma e Re Demokratike në Korçë nga Altin Ketro lexoni në faqen 9, ndërsa një tjetër shkrim nga komuniteti musliman Xhamia po ndërtohet kemi mbështetjen e kryeministrit Rama. Vjen ky shkrim në faqen 7, ndërsa do të shohim të tjera shkrime blog Një histori pavarë do të keni mundësinë të lexoni në faqen 20, ndërsa po në brëndësi të së përditshme tema Maliqi Rama, por do rrëzojmë kufijt e real. Është ky shkrim të cilin do të keni mundësinë të lexoni të plot në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Komisioni Europian do të propozoj marrjen e statusit për Shqiprin, ndryshe nga tetori i kaluar, kësa here Komisioni Europian pritet të rekomandoj pa kushte statusin e vendit kandidat për Shqipërinë, vjen ky shkrim në brëndësi të gazetës Tema. Gjykata dënon me burgim të përjetshëm Ilir Xhaken, të akuzuarin për vrasjen e kryekomisar Adem Tahiraj, do e ketë pjesën e mbetur të jetës së tij do ta kalojë në burg. Është ky vendimi i marrë dje nga Gjykata e Tiranës, të cilën do të keni mundësinë të lexoni të gjitha detajet mbi të gjitha seancat e zhvilluara në faqen 7 të gazetës Tema. Dhe me këtë shkrim pra kushtuar drejtësisë, ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme për të vijuar me një tjetër të përditshme. Ishte gjithçka pra që kjo gazetë ka publikuar në faqen e saj të parë, do të jetë e radhës gazeta Zëri i Popullit, do të shohim se çfarë ka sjell për lexuesin e saj kjo e përditshme për këtë ditë të sotme ku data shënon 10 tetor. Zëri i Popullit hap faqen e saj të parë me titull Artan Didi në krye të policisë në 12 qarqe të drejtues profesionist. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri firmos emrat e larguar nga kupola dhe zëvendësimin e tyre me drejtues të aftë e të përkushtuar në polici. Artan Didi, shembulli i drejtuesit model në policinë e shtetit, vjen ky shkrim në brëndësi të gazetës Zëri i Popullit. Është ky shkrim dedikuar të gjitha ndryshimeve të ndodhura ditën e djeshme në policinë e shtetit. Shohim të tjera shkrime që do të mund t'i lexoni më në brëndësi të gazetës Zëri i Popullit. Super operacioni i policisë, sekuestrojnë qindra ikona dhe piktura të vjedhura. Rama të shpëtojmë thesarin kombëtar.
Mblidhet qeveria ngrihet tax force për kontrollin e territorit. Kryeministri Edi Rama drejtoi mbledhjen e Këshillit të Ministrave për të cilën u morën vendimi për krijimin e tax forces. Vijojnë detajet në brendësi të gazetës Zëri i Popullit. Shohim të tjera shkrime statusi pa kushte në dhjetor, mbështetja e fortë në rrugën e integrimit. Kryeministri Rama pret ministren e punëve të jashtme të Italisë Emma Bonino, e cila në deklaratën e saj të djeshme ka pohuar se Italia shpreh tërësisht të mbështetjen e Shqipërisë për marrjen e statusit të vendit kandidat. Gjiknuri tax forca për të shtyrë përpara projektin TAP, një jetë shkrim që do të mund ta lexoni në brendësi të Zërit të Popullit, po ashtu ndërtimi i xhamis komuniteti musliman, qeveria mbështet vazhdimin e projektit në zhanrin e opinionit në Zëri i Popullit do të lexoni. Në kujtim të lirik Bejkos në faqen 7, fantazma analitike për konfliktet e reja, vion ky shkrim në faqen 10, erdhi shteti i rilindjes në faqen 9, hajdut me çizme në faqen 5, dy veprime absurde të opozitës së re tregues të papërgjegjshmërisë së saj, lexoni në faqen 10, ndërsa në rubrikën Zëri ndryshe portret një kafe me Alimatën në faqen 14, takime muzikore të dy botëve risjell në skenën shqiptare sopranën Miriam Tola. Janë këto shkrime dedikuar kulturës që do të keni mundësinë të lexoni në brendësi të rubrikës Zëri ndryshe në gazetën Zëri i Popullit, ndërsa nga shëndetësia, anemia, kura ushqimore dhe trajtimi. Kura popullore për dhimbjet e shpinës, recetë për trajtimin e ngërçeve në luks, për bërësi që lufton kancerin e prostatës, ushqimet që pastrojnë mushkrit dhe fruti që parandalon goditjen cerebrale. Janë këtu shkrime kushtuar kujdesit shëndetësor, me të cilat ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Zëri i Popullit për të vijuar me një tjetër të përditshme, do të jetë e radhës gazeta sportive Gol, në të cilën të gjithë sportdashësit, të cilët me padurim presin që të lexojnë detajet e të gjitha rezultateve dhe ndeshjeve të luajtura një ditë më parë dhe ato të cilat pritet që të luajt në vim, do të kenë mundësinë të lexojnë në brendësi të gazetës Gol. Basha prita 3 vjet e gjysmë për të luajtur me Shqipërinë. Mes fushori kombëtares Migjen Basha është një nga 12 lojtarët kosovar të cilët luajnë për fanellën Kuqezi. Lojtari i Torinos do të jetë titulluar të premte në Shqipëri, Zvicër, pikërisht kundër vendit ku ai ka lindur. Për mediat ai është ka folur dhe për sfidën dhe arsyet e zgjedhjes. Himni i Zvicrës më kujton në të kaluarën krenar që vesh fanellën Kuqezi, vjen ky shkrim në faqen 2 dhe 3. Ti presim mirë shqiptarët e Zvicrës, Mërgim Mavraj dhe Hamdi Sahid li flasin për sfidën e së premtës, duan fitore, spresim dhurata nga Zvicra, vion ky shkrim në faqen 3. Xhaka druhet, vendi im do të më vërshëllej, Mehmedi do jetë një ndeshje speciale, detajet e këti shkrimi do të mund t'i lexoni në faqen 2. Nga sporti i huaj, Gjermania lou në sulm, kritikët që thonë që të duan, jam unë ai që vendos, vion ky shkrim në faqen 11, vendimi i disiplinës, provokimi i Muzakës, Vllaznia dënohet të luaj, dy ndeshje pa tifoz, lexoni në faqen 3, derbi Shqipëri-Zvicër, 15 kosovar të ndarë në dy ekipe, vion ky shkrim në faqen 3, Elvana Curo gjithnjë do sakrifikoj për kombin tim, intervista flecurmuesja e kombëtares shqiptare të femrave, vion ky shkrim në faqen 2 dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Gol, por jo vetëm, kemi përfunduar këtu me pasqyrimin e shtypit të ditës për të kaluar me njëherë dhe për të parë temperaturat e cilat do të na shoqërojnë në orët në vim. Ndjekim parashikimin e motit. Oh, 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 oh
Ishin këto temperaturat e cilat do të na shoqërojnë gjatë ditës së sotme në vend, rajon dhe në botë, pra kemi ndjekur të plota ndryshimet, ndërsa në këto momente do të kalojmë në ndryshime që ka pësuar kursi I këmbimit valutor. E ndjekim. I më rikthyer së bashku në studio, kemi ndjekur dhe ndryshime që ka pësuar kursi I këmbimit valutor për ditën e sotme, ndërsa në këto momente do të kalojmë tek rubrika që ne sjellim çdo ditë për ju, është ajo e kalendarit historik në të cilën janë të fokusuar disa nga ngjarjet më të rëndësishme të cilat kanë lënë gjurmë në histori e që datojnë pikërisht me datën e sotme 10 tetor, por sigurisht që I përkasin viteve të ndryshme. E ndjekim dhe rikthehemi sërish bashkë. Këngëtarja me famë ndërkombëtare Edith Piaf ka lindur më 19 dhjetor 1815 dhe ka vdekur më 10 tetor 1936. Emri I saj vërtet ishte Pils Gasion Vujoshevic. Ishte një këngëtare franceze e cila u bë diva kombëtare dhe një ndër yjet më të mëdha të Francës. Të kënduarit e saj reflektonte jetën e vet me specialitet duke përfshirë në baladat e saj dashurinë, humbjen, pikëllimin. Ndër këngët e saj më të njohura përmendim La Vie en Rose të vitit 1957, No Je Regrette Rien në vitin 1960, Hymne à l'Amour në vitin 1949 e të tjerë. Talenti Edith Piaf u zbulua në zonën e Pigalle të Parisit, pronari I klubit të natës ku ajo punonte, një ambient I cili frekuentoi nga klasat e larta dhe të mesme. Pronari I klubit Elise e bindi Editin që të këndonte pavarësisht të nervozizmit të saj e kombinuar me një lartësi trupore prej vetëm 1.42 cm. E frymëzoi atë për të përdorur edhe pseudonimin e emrit të artit Edith Piaf, I cili do ta shoqëronte përgjatë gjithë jetës së saj. Në debutimin e saj të parë, pronari I klubit e mësoi atë si të qëndronte në skenë dhe I sugjeroi të vishte një fustan të zi, e cila u bë veshja e saj e preferuar. Më vonë ajo do të shfaqej vetëm me veshje të zeza. Në rastin e debutimit të saj të parë në skenë, u bë një fushat shumë e madhe publicitare, çka bëri që në natën e parë të debutimit të ishte I pranishëm një numër I lartë njerëzish, duke përfshirë këtu edhe kompozitorin Maurice Cavalier. Performancat e saj në këtë klub natë bën që ajo po atë vit të realizonte dy këngë me kompozitorin e njohur Monot, një bashkëpunëtor I saj gjatë gjithë jetës dhe një ndër më të preferuarit e saj. Për herë të parë festivali I muzikës franceze Le Francofolie do të ngjitej për dy netë në sallën Big Apple, në ndër të Edith Piaf. Në ndër të artistes me razin e 50 vjetorit e saj, zëri Piaf në Shtetet e Bashkuara ishte këngëtarja franceze Patricia Kiss. Asnjë nga qytetarët e New Yorkut nuk mund të mos jetë në dieni që Kiss do të jetë zëri I Piaf, shkruajnë mediat franceze. Dy koncerte në New York këtë javë janë pjesë e një serie festimesh me libra dhe dokumentar në të dyja anët e Atlantikut për të shënuar 50 vjetorin e vdekjes së Piaf. Këngëtarja franceze njihet për lidhjet e saj të forta në New Yorkun. Aty Piaf njihet me mikun e saj të përjetshëm, djalin e aktores gjermane Merlene Dietrich, personin që ajo konsideron si dashurinë e jetës së saj, bokserin francez Marcel Cerdan, I cili vdiqi në një aksident ajror në vitin 1949, ndërsa u udhëtonte për New York për të bashkuar me Piaf. Piaf performoi në Versailles, duke refuzuar që të anulloj performancën pavarësisht lajmi tragjik. 30 më vonë Piaf u martua me këngëtarin francez Jacques Pils në një kishë franceze të New Yorkut, Saint-Vincent de Paul, në lagjen e Chelsea. Deri në fund të viteve 50, Piaf konsiderohej si ylli në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur këngëtari Edith Piaf vdiq gati 50 vjet më parë, më 10 tetor 1963. Ajo ishte ylli më I madh I Francës ndërkombëtare dhe e para për të pushtuar Amerikën me muzikën e saj melankolike, duke u bërë një pjesë e pashlyeshme e fonogramës për një brez të pasluftës. Në vitet e para për Piaf ishin të vështira. Braktisja nga nëna e saj për të rritur nga gjyshja ka ndikuar në fëmijërinë e Edith në performimin e personalitetit të saj.
Më 10 tetor të vitit 1858, një karrocë tërhequr me kuaj mbërriti në qytetin St. Louis të shtetit Missouri, duke sjell postën nga qyteti San Francisco i Kalifornisë. Ishte hera e parë që posta transportohej me rrugë toksore duke kaluar përmes disa shteteve amerikane. Karroca sillte disa qindra kilogram letra dhe pako të vogla të mbledhura gjatë një udhëtimi 22 ditësh nëpër shtete të tilla si Kalifornia, Arizona, New Mexico, Texas dhe Arkansas, duke udhëtuar nëpër rrugën e parë toksore të shërbimit postar të miratuar nga qeveria, ndërmjet lumit të Mississippi dhe brigjeve të paqësorit, kompania shërbimit postar ndihmoi në forcimin e lidhjeve ndërmjet shteteve dhe territoreve të perëndimit dhe të lindjes. Më parë posta nga brigjet perëndimore të vendit transportohej me anije duke i rënë rrotull Amerikës së Jugut. Kjo bënte që letrat dhe pakot postare të mbërrinin në destinacion pas disa muajsh. Transporti me karrocë bënte të mundur që posta të arrinte në destinacion brenda disa javëve. Dhjetëtor të vitit 1973, Spiro Agnew dha dorëheqjen me turp nga posti i nën presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai nuk i kundërshtoi akuzat, sipas të cilave ai kishte marrë $85,000 rishfet nga kompanitë e ndërtimit të autostradave në shtetin e tij të lindjes, Maryland. Nga dokumentet ligjore të Departamentit të Drejtësisë, dilte se zoti Agnew kishte filluar të merrte rishfet që kur kishte qenë zyrtar i pushtetit lokal dhe më vonë kur kishte qenë guvernator i shtetit të tij. Departamenti i Drejtësisë vinte në duke se ai kishte vazhduar të merrte rishfet edhe pasi ishte zgjedhur nën presidenti i Shteteve të Bashkuara. Departamenti i Drejtësisë akuzonte gjithashtu zotin Agnew se nuk kishte paguar taksa për rishfet që kishte marrë. Në fillim zoti Agnew kishte në plan të kundërshtonte akuzat dhe të mos jepte dorëheqjen nga detyra, por kur u paraqit para gjykatës federale për të kundërshtuar akuzat, ai përdori termin ligjor nolo contendere, që donte të thoshte se ai nuk do t'i kundërshtonte akuzat. Gjykatësi tha se do të interpretonte fjalët e zotit Agnew si pranim të fajit. Në presidenti pranoi gjithashtu të jepte dorëheqjen për të shmangur daljen para gjyqit dhe ndoshta dënimin me burg. Shikues të Channel One, jemi rikthyer së bashku në studio pasi kemi ndjekur dhe rubrikën e kalendarit historik. Në këtë moment do të ndalemi në një informacion të fundit, i minutave të fundit, ku zyrtarët të lartë të Libis kanë bërë me dije se personat armatosur kanë rëmbyer kryeministrin Ali Zeldan. Ky lajm është bërë i njohur fillimisht nga dy media arabe, të cilat kanë bërë me dije pra se personat armatosur kanë rëmbyer kryeministrin e Libis, i cili ka qenë në ato momente duke dalë nga hoteli ku ai po qëndronte në Tripol. Këto janë informacionet më të fundit sa i takon këtij zhvillimi të minutat të fundit, por sigurisht që me detaje do të keni mundësinë ta ndiqni sigurisht në Channel One në fleshin informativ të orës 9, po ashtu dhe në adresën tonë të internetit channelvizuan.al, ku do të keni mundësinë gjithmonë të gjeni zhvillimet më të fundit në kohë reale. Ndërsa sa i takon zhvillimeve politike, sot kemi seancën e kuvendit, do të mblidhet për të diskutuar ligjin e nënpunësit civil dhe jo vetëm dhe zhvillimet të tjera. Nga rajoni gjithashtu Dajçi që është shprehur se gjatë ditës së mërkurës nga Beogradi se do të vizitoj Kosovën dhe askush nuk më kushtozon për këtë. Këto dhe të tjera informacione do të ndiqni në fleshin informativ të orës 9. Këtu kemi mbritur në fund të Infomorning për ditën e sotme. Si gjithnjë, ju rikujtoj se pas pak minutash do të jeni me kolegët Stelën dhe Klevisin me të ftuar dhe tema interesante, po ashtu dhe me lidhjen direkte e cila realizohet çdo ditë nga terreni për të informuar mbi zhvillimet më të fundit në vend. Bashkë do të ndajemi këtu, do të takohemi sërish nesër në të njëjtën orë. Ju uroj që të kaloni një të enjtë të këndshme. Bashkëmiropafshim.